Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë parë progres gjatë vitit 2023 për të drejtat e njeriut në Kosovë. Sipas këtij raporti, vijon të mbetet problem pavarësia gjyqësorit, kufizime serioze ndaj lirisë së shprehjes dhe lirisë së mediave, përfshirë dhe nëpërmjet dhunës apo kërcënimeve ndaj gazetarëve, korrupsioni serioz i qeverisë, dhuna e gjerme baza gjinore, përfshirë dhuna në familje apo ndaj partnerëve, si dhe krimet e dhunshme apo kërcënimet për dhunë ndaj pakicave etnike dhe komunitetet e tjera. Raporti Departamentit Amerikan të Shtetit thotë se qeveria e Kosovës ndërmori hapat besueshëm, por jo të vazhdueshëm për të identifikuar, hetuar, akuzuar dhe ndëshkuar zyrtarët që mund të kenë abuzuar me të drejtat e njeriut. Kosova ishte në qendër të vëmendjes në mbledhjen e fundit të Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Përfaqësuesi SHBAS në Këshillin e Sigurimit të OKB-s Robert Wood gjatë debatit për situatën në Kosovë ka thënë se rajoni ka bërë progres, por ka përmendur veprime eskaluese dhe të pa koordinuara nga të dyja palët, Serbia dhe Kosova, që evonojnë atë. Kritikat për Serbinë ishin se nuk ka progres për hetimet në Banjsk. Serbia s'ka bërë përparim thelpsor për të mbajtur përgjegjës personat, përfshirë dhe liderin e veçshpallur të sulmit Milen Rajdočić. Kërkojmë përgjegjësi të plotë në përputhje me sundimin e ligjit. Është kritike që Serbia të punojë me KFOR-in që të parandalohet edhe një sulm si ai 24 shtatorit që të ndodh përsëri, theksoi Robert Wood. Sipas këtij shqetësimi ishin dhe ngjarjet e 17 prillit kur Serbia ndaloi qytetarët nga Kosova që po kalonin nëpër territorin e saj, ndërsa Kosova u kritikua për veprimet e fundit të pakoordinuara për rregulloren e amenduar të Bankës Qendrore të Kosovës për pagesa me para të gatshme. Kërkesa nga Kosova që Serbia të kërkoj falje për krimet e kryera gjatë luftës dhe nxjerrjen e autorëve para drejtësisë së sulmit në Banjsk ishin çështjet kryesore të trajtuara nga presidentja e Kosovës në fjalimin e mbajtur në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Whether he regrets glorifying Milošević just a year ago, calling him a great man with great intentions, whether he regrets the fact that he belonged and served so loyally to that regime. The victims of that regime, Mr. Vučić, are standing right here. Take a moment and apologize to them. Show everyone whether you have even a little bit of a glimpse of humanity left in you. E tashmë Kosova është ndërtuar mbi dhimbjet e së kaluarës për një arsye të vetme, për shkak të mungesës së drejtësisë. Të gjithë e dimë dhe kemi mësuar nga historia se paqja kërkon të përballemi me të kaluarën. Në këtë kuptim, në vend që të shpërndajë propagandë Vučić, sot duhet të na tregojë se nëse është pajtuar, se nuk duhet ishte pjesa ati regjimi që ka vrarë 150,000 civil. A ndihet keq për të kaluarën dhe genocidin që ka shkaktuar parlamenti i ti. Viktimat ati regjimi, Vučić janë këtu, merë pak kohë dhe kërko falje. Tregoju të gjithve, nëse ke një shenjë të humanitetit që ka mbetur në ty, apeloj Vjosa Osmani. Në lidhje me sulmin në Banjsk, ajo kujtoj se autorët vjojnë të jenë të lirë dhe paguen nga Beogradi. Personat të dyshuar për sulmin e Banjsk sillen lirshëm nëpër Serbi, po vazhdojnë të marrin kontrata të mëdha financiare nga qeveria e Vučićit, deklaroi presidenti i Kosovës. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić shprehu shqetësimin në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara se Kosova ka 11 vjet që nuk po bën asociacionin e komunave serbe. Ne plotësuam të gjitha kërkesat, ndërsa asociacioni asgjë është në horizont. Për 11 vite kemi parë premtime të papërmbushura. Sigurisht kjo rezultoi në dhunë ligjore ndaj popullatës serbe në Kosovë, deklaroi Vučić. Shefja UNMIK-ut, Caroline Ziadeh, në raportin e saj 6 mujor për Kosovën, OKB ka folur për agresionin në Banjsk duke kërkuar drejtësi. Ajo deklaroi se do të vazhdojë ta thotë në vazhdim që të dalin para drejtësisë përgjegjësit agresionit të 24 shtatorit. Kjo është dhe çështje gjyqësore, por është dhe domosdoshmëri politike në mënyrë që të ikim rasteve të tilla që të mos përsëriten më, deklaroi shefja UNMIK. Ziadeh ka thënë se zgjidhja e problemeve që po ndodhin në Kosovë është formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Thirrjet për themelimin e asociacionit duhet të merren parasysh, me këtë do të tejkalojnë elementet e sigurisë për komunitetin serb që përfshin dhe çështjen e administrimit lokal. Krahas saj, ajo ka kërkuar nga palët që të angazhohen dhe në gjetjen një zgjidhje për rregulloren e re të Bankës Qendrore të Kosovës për çështjen e dinarit. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.